Përshëndetje. Ka njerëz që edhe po t'u japësh gjithçka, do të thonë, po mirë, kaq ishte? U jep dashuri, duan edhe më shumë. U jep kohë, duan gjithë kohën. U jep ndihmë, duan që ta kishin menduar ata më përpara. U jep shpirtin dhe të pyesin pse nuk ishte i paketuar bukur. Dhe ti, në një moment ndalon dhe mendon, mos jam unë problemi? Jo. Në shumicën e rasteve problemi nuk është ajo që jep. Problemi është se përballë ke dikë që unë nuk di çfarë do, por e di shumë mirë çfarë nuk i mjafton. Këta njerëz nuk janë thjesht pa kënaqur, janë të pangopur emocionalisht dhe kjo nuk ka lidhje me ty, por me një boshllëk të vjetër që nuk mbushet me asgjë nga jashtë. E para nuk u mungon diçka nga jeta, u mungon diçka nga vetja. Shumë prej këtyre njerëzve kanë kaluar një jetë duke u ndjerë jo të mjaftueshëm, jo mjaft të mirë, jo mjaft të dashur, jo mjaft të vlerësuar. Dhe kur rritesh me këtë ndjesi, krijon një iluzion, kur të më japin mjaftueshëm, do të ndihem mirë. Problemi është se kjo mjaftueshmëri nuk vjen kurrë, sepse nuk është një sasi, është një ndjenjë e brendshme, dhe kur ajo të mungon, asgjë nuk e zëvendëson. Kështu që ata marrin dhe prap ndihen bosh, si frigoriferi mbushur plot, por pa uri reale. E dyta, ata nuk e shijojnë dhuratën, sepse janë të zënë duke kërkuar tjetrën. Një njeri që nuk kënaqet kurrë, rrallëherë është i pranishëm. Ai është gjithmonë një hap përpara. Ende pa e marrë mirë atë që i dhe, ka kaluar te pyetja tjetër. E po pastaj nuk ndalet të falenderojë. Jo sepse është i keq, por sepse mendja e tij nuk di të ndalet. Kënaqësia kërkon pauzë. Kërkon të thuash kaq është mirë. Dhe për disa njerëz kjo fjali është e padurueshme. Sepse kaq është mirë tingëllon si fund, dhe fundi i tremb. E treta, ankesa nuk është reagim, është stil jetese. Disa njerëz ankohen dhe kur gjithçka shkon shumë mirë. Jo sepse janë dramatik, por sepse ankesa është mënyra e tyre për të ndjerë gjallë, pa problem, pa mungesë, pa kënaqësi, nuk din çfarë të bëjnë me veten. Ata nuk thonë nuk jam i lumtur, ata thonë diçka nuk shkon. Gjithmonë diçka, një detaj, një ton zëri, një mungesë imagjinare, një ndjesi që nuk shpjegohet, por që çuditërisht është gjithmonë faji i dikujt tjetër. E katërta, nuk ngatrojnë nevojën me të drejtën. Është normale të kesh nevoja emocionale. Nuk është normale të kesh ato në detyrim për të tjerët. Njeriu që nuk kënaqet kurrë, shpesh sillet sikur bota i ka borxh diçka. Dhe ti je pjesë e kësaj bote. Në këtë logjik, çfarëdo që bën është shumë e thjeshtë, ke bërë minimumin. Dhe minimumi nuk falenderon. Minimumi nuk vlerëson. Minimumi vetëm kërkon më shumë. Kështu lindet edhe paradoksi. Sa më shumë jep, aq më pak dukesh. Sa më shumë përpiqesh, aq më i pamjaftueshëm ndihesh. E pesta, kënaqësia do të thotë përgjegjësi, dhe ata e shmangin. Kur je i kënaqur, nuk ke më justifikime. Nuk mund të thuash jam kështu sepse nuk më dhan. Duhet të thuash tani çfarë bëj unë me këtë që kam? Dhe kjo është e frikshme. Dhe shumë e lehtë të qëndrosh i pakënaqur se sa të marrësh përgjegjësi për jetën tënde. Prandaj disa njerëz e ruajnë pakënaqësinë si një pasuri personale. Dhe është alibia perfekte. E gjashta, nuk kërkojnë zgjidhje, kërkojnë vazhdimsi. Këtu është pika që dhe më shumë për ata që japin shumë. Disa njerëz që nuk duan që gjërat të rregullohen, duan që historia të vazhdojë. Drama, ankesat, pakënaqësia, sepse ata e kanë këtë një mjedis të njohur. Nëse gjithçka do të ishte në rregull, do duhet të përballeshin me veten. Dhe ky është një takim që shmangin prej vitesh. E shtata, gabimi nuk është se ke dhënë mjaftueshëm, është se ke dhënë pa kufi.
Këta njerëz nuk kanë nevojë për më shumë dashuri, kanë nevojë për kufi. Jo ndëshkim, kufi. Kufi është forma më e shëndetshme e respektit. Kur ndalon së dhëni pafund, ndodh diçka interesante. Ose fillon të ndryshojë, ose ata largohen. Të dyja janë zgjidhje. E teta, një vërtet e thjeshtë, por e vështirë për të pranuar. Ti nuk je përgjegjës për boshllëkun emocional të askujt. Mund të jesh i mirë pa u zbrazur, mund të ndihmosh pa u shkatëruar dhe mund të largohesh pa qenë i keq. Nëse pas gjithë përpjekjeve ndihesh i lodhur, i pavlerësuar dhe gjithmonë jo i mjaftueshëm, ndoshta nuk ke përballë një njeri që nuk merr. Ke përballë një njeri që nuk di të kënaqet. Dhe kjo, sado njerëzore, nuk është problemi yt. Në fund të fundit ka njerëz që nuk duan vetëm një gjë. Duan një burim që të mos shteroj kurrë. Dhe ti nuk je burimi, je njeri. Miq, këtë do të thosha në këtë video, unë ju falenderoj për vëmendjen. Nëse dëshironi mund të bëni komente tuaja, por mos harroni asnjëherë të bëni subscribe në kanalin tim për të marrë video tjetër pas here. Dhe në videon tjetër, miru takofshi.